pulat që kushtojnë 2500 dollarë. Kjo është arsyeja. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Lloji I pulave, a jam cemani, janë pulat më të shtrenjta në botë, dhe kur themi të shtrenjta e kemi fjalën për një shumë prej 2500 dollarë. Këto pula janë të veçanta pasi ato janë të zeza si në pjesën e jashtme, ashtu edhe në atë të brendshme. Puplat e tyre janë të zeza, shqepat, kthetrat, madje edhe mishi, eshtrat dhe të gjitha organet e brendshme janë të tilla. I vetmi element jo I zi I këtyre shpendëve është gjaku, I cili ka ngjyrë të kuqe, siç është tek të gjithë kafshët, shpendët dhe njerëzit. Vetëm një pul, a jam cemani, arrin çmimin deri në 2500 dollarë. Dana Coin, kryeredaktorja e Food Wine, përgjigjet se kjo pul kushton kaq shumë, sepse është shumë elegante, e gjitha e zezë. Pupla e saj janë të zeza. Organet e saj janë të zeza. Mishi I saj është I zi. Kështu që është shumë e veçantë, është një pul e një race të rrallë. Pula ka marrë emrin e një fshati, Cemani, në Javën Qendrore. Për ngjyrën e zezë merita është një tipari gjenetik I njohur si fibromelanosis, që është karakteristike e Chinese silky, një lloj pule e zezë, tepër e çmuar në Kinë.